Oh, hi! Unë jam Luana Vjolca dhe jam ligjerisht bjonde në programin Zemër Luana. Si presidente, autore dhe moderatore e Zemër Luana, ju kam mbledhur sonte këtu që të votojmë. Nëse do të përdorim këto letra për të fshirë lotët, nëse do të qajmë nga një program dashurie, apo do të fshim lotët me këto letra duke qeshur nëse bëjmë një program me lojra. Votoni gjithë për lojra, se ato pëlqen publiku. Lojra! Yes! Lojrat më të çmendura, të ftuar special dhe të qeshura pa fund vetëm në Zemër Luana. Moj Luana, e diti se kush do jenë ata dy kapitenët? E di, besi, por nuk ta tregoj. Oh, nuk o kamaqet. Buhuni gati të na ndihni. Jo se kisha ndonjë dyshim. Unë po vi tek ju. Ajo ditë shesi, është më e ndjekura në rrjetet sociale. Po pa dyshim me këto rroba banje. Jo, në fakt programi i saj është cilësuar më i miri në prime time, si pas sondazheve. Ka rekord e shikueshmërie. Për çfarë, që qesh gjatë gjithë kohës? Mirë, po bën edhe bamirësi. Lufton për drejtat e grave dhe të vajzave, dhe i do shumë kafshët. Normale, e ka emrin Luana. A më të bëjsh të dojë, vetë mos në këndojë. Luana Vjolca, mirë se vjen në klan. Gjashtë të zonë! Zemër Luana, prej datës 6 nëntor, çdo të diel, në TV Klan, nga Luana Vjolca.